dy tjetër një mesazh tepër i keq për opozitën e Berishës, dhe sigurisht të japi të çojë ujë tek mulliri i të dyve, edhe i PS-s edhe tek grupi Ali Beg. Jo, nuk besoj se fjala është fundit të Shkodra, fjala është për opozitën, nëse nuk fiton Tiranë, Durrës apo Elbasan, dhe kjo për mua është humbje. Por Shkodra nuk besoj se hyn fare, po humbi Shkodra, domthonë ka humbur një kaos e madhe e opozitës së Sali Berishës, po sigurisht edhe Ali Beg, sepse ai sot nuk hyn para zgjedhjeve. Atë që shikon Eldarin është që nuk krijon rregulla loje, ai që shikon mua është që një parti i kaq e madh me ul, shkon dhe e shpërdoron këtë ul duke mos çuar kandidat në gjashtë e një bashkitë. Kjo mua më shikon si analist. Po sepse okay, ke gjithçka ndosh, shkon. Por sepse po, nuk u konsideruan pak si tradhtar nëse do hyjnë në garë për t'i prishur punë zoti Berisha, se kjo ishte retorika. Jo, jo, ishte retorika ndarë. Një grup brenda Ali Beg, më të jo, them retorikën e zotit Berisha dhe demokratëve të tjerë, aty brenda. Jo, jo, Ali Beg edhe njëherë sot është. Aty brenda kjo prevaloi dhe aty brenda që mos t'i prishin punë demokratëve që janë në krahun tjetër. Po, tente, po s'mund të zgjidhësh osht o djalë o vajzë, jo mesëm, më drejt, ose shkon në asnjë bashki? Po nuk ka kuptim dish kush në bashki dhe mos. Tani ka ndryshuar gjë. Ka edhe as djalë as vajzë. Mos thuash analiza të thuash që është më dallash analiza të thuash që nuk i kishte mundësisë, se të thuash që e bëri për arsye strategjike. Edhe kjo më pra edhe një herë, Shkodra nuk e besoi tek skenari i fitores së PS-s në Shkodër. E kuptoj. Po mbas e gabuan. Nëse Shkodra bie, bie si thuash edhe një herë, do të thotë një herë që thashë parin që qytetarët e kanë parë të qartë se nuk ja zgjedh bashkiake që ndryshojnë jetën e tyre. E kuptoj. Për një bashkim më shumë, një bashkim më pak, për një parti tjetër nuk është ai që vendos, ai që ndryshon jetën e qytetarit. Në Shqipëri, si në Perëndim, janë zgjedhjet legislative. Aty vjen alternanca, jo zgjedh bashkiake.